Partia Demokratike zgjedh sot kryetarin e ri. Demokratët nga ora 8 janë drejtuar qendrave të votimit, sipas degëve të PD-s. Ashtu siç është bërë ditur këto kohë, në këtë proces garojnë dy kandidatë, ish kryedemokrati Lulzim Basha dhe Gjergj Hani, ish i përndjekur politik. Gazetari Osman Stafa ndodhet në një qendër votimi ku do të na jap informacionet më të reja. Osman, të përshëndes sërish. Përshëndetje përsëri Daliana, në fakt po vazhdon procesi i nisur që prej orës 8 të mëngjesit, ditës sotme për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike, një proces ky iniciuar nga kryesia e Partisë Demokratike. Kujtojmë këtu që shumica e kryesisë ka marrë vendimin disa kohë më parë për të zhvilluar procesin zgjedhor të zgjedhjes së kryetarit të Partisë Demokratike. Pas këtij vendimi dhe mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike në 20 qershor, pra ishte një Këshill Kombëtar i thirrur nga kryesia e Partisë Demokratike, u vendosi procesi 29 korrikut para ditës së sotme, do të ishte legjitim dhe për këtë arsye dy persona të cilët shpallën kandidaturën për të qenë kreu i Partisë Demokratike ishte Lulzim Basha, ish kryetar i Partisë Demokratike, i dorëhequr pas zgjedhjeve të humbura të 6 mars 2022 dhe kandidati tjetër ishte Gjergj Hani, një ish i përndjekur politik i cili synon që të marrë kreun e Partisë Demokratike, sa kaq shumica e grupit parlamentar të Partisë Demokratike nuk e mbështet këtë proces, madje nuk e njeh procesin e zgjedhjes kryetarit të Partisë Demokratike që po zhvillohet ditën e sotme. Këta deputet të partisë, pra grupit parlamentar të Partisë Demokratike, si shumicë, janë shprehur kundër, madje thirrën fillimisht ata i kërkuan zotit Bardhi në cilësinë e sekretarit përgjithshëm të kësaj force politike të mbledh Këshillin Kombëtar, pasi sipas tyre kishin verifikuar se nga le themi transparenca që kishin bër listës së Këshillit Kombëtar të asaj dal nga procesi 17 korrikut 2021 pas zgjedhjes së Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike që humbi zgjedhjet e 2021-shit, pra ishte një dhënë e përgjithshme që këta 6 deputet grupit parlamentar morën duke theksuar se 275 antar të Këshillit Kombëtar nuk ishin lajmëruar për mbledhjen që kishte iniciuar kryesia e Partisë Demokratike për të zhvilluar dhe për këtë arsye ata thirrën pak ditë më parë mbledhjen e Këshillit Kombëtar, një mbledhje e cila u zhvillua online dhe nga ku pretendua se janë marrë vendime që lidhen me mosnjohjen e procesit të ditës së sotme të 29 korrikut e po ashtu edhe të kërkesën që është dërguar po ashtu në gjykatë ditën e djeshme, pra vendimet janë dërguar të gjitha, por kërkesa, njëra kërkesë lidhet edhe me çregjistrimin e Lulzim Bashës si kryetar i Partisë Demokratike. Në fakt ka të paktën në pikën e votimit ku unë ndodhem, ka persona të cilët kanë ardhur për të votuar. Procesi votimit bëhet i tillë, të drejtën për të votuar e kanë rreth 25.000 antar, një numër ky i thënë publikisht nga kryetari i Kolegjit Zgjedhor Jemin Gjana, pak ditë më parë edhe kjo deklaratë, ndërkohë që veprohet në mënyrë të tillë kur në qoftë se këtu do të vinë, pra në çdo pikë votimi do vinë antarët të cilët nuk e kanë emrin e tyre në listë, ata regjistrohen në një tjetër listë, pra që mbahet si proces verbal, me sa kam kuptuar, dhe që do duhet që gjithë antarët që regjistrohen në këtë proces verbal do duhet që të identifikohen me kartën e antarësisë së Partisë Demokratike, të paktën kështu është thënë nga Kolegji Zgjedhor, ku të gjithë ata të cilët vinë dhe nuk e gjejnë emrin e tyre në listën për 25.000 antarësh, votojnë në një listë tjetër dhe në fakt është konkretisht lista në fjalë, pra ku qytetarët, pra antarët të Partisë Demokratike duhet jenë me dojë mos, do duhet që të pra mbahen shënime emrat e tyre në këtë listë që po tregojmë tani, por duhet të identifikohen me kartën e antarësisë apo jo. Si veprohet në këtë raste? Se janë tre të paktën antarët të Partisë Demokratike që nuk e kanë gjetur emrin. Personi paraqitet me kartën e antarësisë dhe shënojmë emrin mbi emrin edhe numrin e kartës
numrin e kartës së antarësisë. Identitetit. Pra, bëhet me verifikim të kartës së antarësisë. Ndërkohë që sa i përket listës tjetër, pra, qytetarët, në këtë rast antarë të Partisë Demokratike që janë identifikuar, verifikohen vetëm me kartë identiteti apo edhe me kartë antarësie. Pra, flas për këtë. Ai që ka emrin te lista nuk ka nevojë për verifikohet vetëm me kartë identitetit, jo me kartë antarësie. E kuptova. Si shikoni procesin pra pjesëmarrjen deri tanishme në këtë rrugë që flasim? Shumë mirë, e kënaqshme është. E kënaqshme. Po. Ktu votojnë antarët e Këshillit Kombëtar dhe Dega 5 dhe 10. Po. Faleminderit. Faleminderit. Pra, siç e thash dhe pak më herët, në degën qendrore, pra në selin qendrore të Partisë Demokratike Zyrtare, votojnë Këshilli Kombëtar, pra lista antarëve të Këshillit Kombëtar, Dega 5 dhe 10, dhe thash, nëse këtu vinë antar të Partisë Demokratike Zyrtare që nuk e kanë emrin tek lista prej 25.000 antarësh, ata shnohen në një listë tjetër ku duhet të identifikohen me kartë identiteti dhe me kartë të antarësisë, pra që ata e kanë dhe disponojnë. Osman, të falenderoj për të gjitha këto informacione të minutës së fundit që përcohen lidhur me zgjedhjet që po mbahen për kreun e ri të Partisë Demokratike. Faleminderit juve.